ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، të ndëruar xhamatli, filluam një varg ku thamë se do flasim për rëndësinë që ka shpallja Kur'ani Allahu Xhelel Xhelalu dhe fjala Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Xhelel Xhelalu zbriti Kur'anin dhe me këtë Kur'an e zbriti mësuesin i cili do të na e qartëson neve dhe do të na e bën neve të kapshme këtë libër të madh të Allahu Xhelel Xhelalu. Andaj Allahu Gjelluala tha për pejgamberin alayhi salatu wassalam, li tu bayyin lin nasi ma nuzila ilayhim, të kemi dërguar ti o Muhammed që tua bësh të qartë njerëzve atë çka ja kemi zbrit te ta. Pra Allah e ka zbrit Kur'anin, por ai i cili e qartëson është Muhamedi sallallahu alayhi wasallam. Andaj pejgamberi alayhi salatu wassalam ka dhënë hadith, hadithin që e ka nxjerr Imam Ebu Daudi, ka thënë: unë për juve o ju njerëz jam në pozitën e babës. Unë për juve jam në pozitën e babës, rahmet për Allahu Gjelle Gjelalu. Andaj, baba cilin role ka edukimin, tërbijen, me e përcjell edukatën më të lartë tek evladi i vetë. Kështu për nga mellë a.s. është ingarkuar nga anë Allahu Gjelle Gjelalu që ta edukon krejt umetin e Muhammedit sallallahu a.s. Mirë po, mësimët e për nga mellë a.s. dalojnë për mësimeve të mësuesve të tjerë. Nuk është pejgamberi sikur mësuesit e tjerë, edhe pse ai është mësues. Ku dallojnë? Përmendëm disa prej dallimeve, se ata nuk flasin prej vetes, se ata i ruan Allahu Xhelel Xhelalu, se mësimet e tyre nuk janë të thata, se ata i zbatojnë vet mësimet çka ata i thonë, dhe se ata përzihen me njerëz. Dhe tjetra prej dallimeve që është shumë e rëndësishme të ndëruar xhamatli, se mësuesi pejgamber dallon prej mësuesve të tjerë komplet, cila është se mjeti me të cilin pejgamberi Allahut alayhi salatu wasalam i rregullon njerëzit nuk e përdorin mësuesit e tjerë, përveç ata mësues që marrin nga mësimi pejgamberit alayhi salatu wasalam. Cila është ajo? Për shembull, filozofat gjatë historisë, mësuesit, profesorat gjatë historisë, studiuesit gjatë historisë, shkencëtarët gjatë historisë, kur i regulojnë problemet e njerëzve, mbretrit e ndryshëm, ministrat e ndryshëm, mësues të ndryshëm, që mundohen me e majt një qëpar rendi në mesin e njerëzve, cila mjeti, cili është ai mjet me të cilin i regulojnë njerëzit, kanë mjetet të ndryshme. Asë njani për tëne nuk e përdor atë qka e përdor për nga me sëram për me regulu njerën. Qka ka përdor për nga me sëram për me regulu njerëzimin? Por që Allahu ja ka zbrit Kur'anin, si e ka lidh ai njerin me Kur'an? E ka lidh njerin me Kur'an duke e lidh me Zot. Andaj pejgamberi sallam prej mjeteve më të fuqishme që i ka përdor për t'i rregullu njerëzit, cila ka qenë lidhja me Allahun. Lidhja me Allahun, lidhu i ka thonë ti me Zotin, kjo këtë pjesa tjetër vetë rregullohet. Kur ti njerin nuk e lidh me Zot, është kotë kurkun se ke lidh. Kjo drita ndryqon së është e lidh të vendi i vetë. Nëse ti e lidh ku s'duhet, ajo s'funksionon. Nëse njeri nuk e lidh ku duhet, ajo s'funksionon. Njeri për shembull është i krijuar në atë natyrë që i duhen ushqime nga toka, nga toka caktuara, të mbjellura që i nxjerr toka. Nëse ti ati i hap me hangër hekër, nëse ati i hap me hangër plastika, nëse ati i hap me hangër lloç, s'e haj. Pse?
sepse ai han hajet veçan. E nikush do thot po çe tash smujna na me hangër se s'ka, smujna me hangër, s'n ha. Andaj Allahu gjë e ka po, sikur trupi që furnizohet me ushqime të caktuara, njeriu nuk drejtohet derisa ta lidhësh me Zotin. Andaj shiko pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa prej gjërave i rregullon me Allah. Për shembull, ka thënë pejgamberi alaihi salatu wasalam, "Men kana yu'minu billahi wa bil yawmil akhir." Kush i beson Allahu dhe ditës së gjykimit, mos t'i baje zullum kushijës. Na që shtojna, kur dojna me thonë dikujt, rri si kushij që shtë ka hije. Rallë, na shkërmenja me thonë, të tjube Allahit se muslimani e marra që shtu me po. Shumë i përqimu njërës që shë ankohen për problemet kushijive. Mirë po, me cilin mjetë, edhe ki problem ka egzistu dhe nkohen e për jonsram, me cilin mjetë e regulojaj. Dikujt shtot, po shka ka lidhje tash Allah i këtu me kushijen, po ka lidhje. Sa i nuk të ka bo zulum vetë se ka haru Allahun Gjellë Gjellalu. Nuk, njerëzit pse bojnë zulum? Njerëzit bojnë zulum ku mundën. Ati ku s'mundën, zbojnë zulum. E pse, ku o sekretit që pengam e sam, se her njerëzvi u thonë të, ama ti kujtoj Allahin. Edhe matë fortit ti thoi ke kujtoj Allahin. Pse? Sepse se her të shkoj e menja që une muj të Allahin bim të teoria. A me atë s'munësh? A munësh me Allahin? A munë dikush me thonë? Po shaka lidhë, unë edhe me Allah i shtina. Së në shtinjë është me Allah, unë gjelluara. Andaj për nga zem e përdor të fuqin matë madhe. Kush i beson Allahut, le të bëje, le mës të bëje këta. Hadith tjetër, kush i beson Allahut, kush i beson Allahut, le të fole khair, ose le të shuje. Njëra problematikëve sot që na e kena problem, mi nalë lafazanat. S'nalën, s'nalën, zhur ma gjithë, s'nalën kërkush. Pse, sa e menon vetën dishëm, a e menon vetën se a i ka mundësi me bo diqka, a e ka ndikim të njëzë e kështu me ratë. Me qka me nalë, vini re, nëse s'nalët me Allah, me kur që s'nalët ajë? Nëse ti i thu, ka thonë për nga mesram, tut jo Allah i të shuj, shuj se s'takon me folë. Nëse a e dhe me qëta nuk nalët, ti sa dush filozofoj më sa një atina, o shte mirë, sa e mirë, a i se tut për Allah u gjele gjelelu. Andaj njërzit, kur e upin kontaktin me Allahin, ma, nuk o interesant taj pse i ban disa prej disiplinave, pse? Qiko që nga thoi njeve plot? A, o, gjo, atje kur dalën a përëndim, ketë në vijo, ketë në vijo. E pse kur vini të këtu kur që nuk zbatoni pjase i vijet? Atje thot, kur të zonë hitë kuqën? Po ti neve këtu veç të kuqën i të nahije. Sepse ti ata nuk e ban për Allah, ata e ban për tutës dënimit material. E Muhammedin Sëram nuk donë umet që tutët i materialit. Nuk donë umet që thot, tutu se ka kamera. Po thot, tutu se ka Allah. Edhe kur je vetë më zban zulum. Edhe nëse munësh më zban zulum. Që kjo është, që kjo edukimi që ka pengam e sa me bëri. Andaj, pengam e lali sëratë sëram e përdori mjetin më të fuqishëm për me regullu njeriun. A ka mjetë më fuqishëm se njerit mi thanë, Zotë atë të pa. Allah o atë të pa. Zotë i madha atë të pa tyje. Andaj të ndëruar që matli, nëse na i lidhim njerëzit me Zotë, mos e ki gajle mo, shloja atë njeri mo. Ti nëse fëmijës tanë ja instalon, se ka do që të hezës shefë Allahu, ka do që të shkosh e ki Zotin me veti, si ku që i tha Ibni Abbasit, radi Allahu anë, tha orë djali jem, djali agje e kishte, tha orë djali jem, ngom shka po thamë, nëse ti e runë Allah, në Allah i të runë tije, nëse ti e runë Allah, Allah o të runë tije, nëse bëhot këtë dunjaja me të bëhë shërë, Allah i se ka shkrujt, së në bëjnë. Nëse këtë dunjaja në mledh me të bëhë kajrë, Allah i se ka shkrujt, së në bëjnë. Ka deri nuk ja huq. A kini pa dhe një herë? A kini pa dhe një herë? Ti me ta shlur dhe, ti për shemë dhe ki rogën 300 euro, edhe ato banka ka gabue, apo ti ka shlur 3 milion euro. Se ta ka gabu adresën. A ka ndodhë dhe një herë tyje? Ka deri Allah u gjeluala, ka dhejtë Allahu Gjellera është shumë ma precis, nuk ja huqë kur. Andaj ka thonë për nga mërë a.s. Nuk ja huqë e është ka e ka shkujt. Allahu atë që ka e shkrun, nuk është ja huqë. Lemje kun li uhti, a e nuk gabon, a i ta demnin. Andaj shiko me qëfar edukimje e ndërtante Ibni Abbasin radiallahu anë. Nëse je me Allahin, Allah ja me tije. Që i tha? Ruja Allahin kur je në rahati, a i të runë kur je në zorë. Na qka bojna? Na daldismi kur je në rahati, me modën i zorë me na prekë. Vetë Zoti madhe sot s'ket pun. Ku ke Zoti madhe kur keve rahati? Ku ke Zoti madhe kur keve ti rahat? Kur ndodh smundja, kur ndodh fukaralloki, kur ndodh e keqja, veç Allahin e ka ndorë. Pa Allahin e ka pas dorën ndarsëm kuj e kam. Qaj Allah. Ti e ke arru Allahin kur i ka ndarsëm. Kur ka ndodh e keqja, veç Allahin e ka ndorë.
tani Allah nuk nimon se ke arru kër i kon rahat. Andaj këtë edukim qka ja dha, dhe kon i vogël, o kon i vogël, për nga mbejnë a.s. Aliut radiallahu an, a kon fmi 10 vjeqar, 11, 12, 12 vjet, fmi, i kamsue se putat, idhujt, janë shirkë ndë Allahu Gjeli Gjelalu. E prekin zonën matë të ranë që Allah e ka kryuë, që Allahu Gjelola e ka li për njerëzve. Cila është ajo zona? Zona shirkut. Zbani ka dhënë, këto janë puta, këto s'adhurohen. Dhe ka dalë natën me ta ka hec. Ka dhënë, këto janë puta, s'meritojnë më adhuruë. Allahu veç meritojnë më adhuruë. Kur i ki folë fëmijës tanë, mi ka dhënë, o, ki frikë Allahun. Apo, ani nuk o problemi thënë, ngojë mësusin. Po thuj, tutë ju zotit. Ani ngojë mësusin, tutë ju zotit. Edhe sigur që plot problematike kanë edhe prindi, raport me djalin. Ngojëm ti mua, i thot. Se nuk unale njerë mi thanë, o djali jem, a nuk ka marrë pi Allahu Gjellë Gjellalu, Zotin e ka kriju, mund ka po pap, ti t'ka po e vlad, ti nesër ki qef e vlad jotë me nguhe. Allah e ka lanë qështu, ama kur ki do me zonë venin, Allah i taj finja se ngonë. Kur ti do në me zonë venin, qka se kije, nuk ka mundësi, janë dhe ka ndonë djetarët, nëse ju i bani tërbije, fmit e juve, më ju ngu juve pizorit se ju i një babalarë, në momentin e parë që ata pavarsohen pi juve kanë mi u lanë. A nëse ju e edukoni fëmijët e juve, që ata mi pas tutën Allahot, edhe nëse të kamet vesh prima, trupis të punon, a i s'ka mu të largu pi të krija. Se Allahot, aja të jutut Allahut madhë, Gjelle Gjelalu. Shiko për nga mele a.s. qështë në mësoj neve, ne ka dzoj një njarje, e që është e lithë, me Allahun Gjelle Gjelalu, ne tregoj për nga mesem njeve një njarje, a koni njeri para neve ka posin një gjurejq. Ki njeri, o kon njeri që ka bo namaz shumë na file, veç a falë. E ka lafdru për nga mësëm, po një ditë e ka bo një gabim. Dhe Allahu Gjellë Gjellalu hu në ka tregu këta në përmjet për nga mësëm, që me ditë se lidhësh me Allahu në drejtojnë në gjërat. O konë të falë namaz në file, jo farz, në file. Edhe e ka thirë në navet, tu falë. Kjo konë të falë, në navet i ka thonë, o djal, hetë se po mdu është dishka. Ki ka thonë me veti, thotë për nga mësëm, ki ka thonë me veti, jam të falë, nana po më thirë, jam të falë, nana po më thirë. Cëllit tja për parsi, ka thonë hajpi apë Allahit. Jam të falë namazit. Ama në vetë e ka thirë. Ama në filu konë, su konë farz. Edhe ajo në vetë u ka nervozue. Ka thonë mos ta mort Allah i shpirtin, pa të balafaqu me lavire. Para tim problem me lavire, mos ta mort Allah i shpirtin. Qa ka ndodhë, thotë për nga me sëra, ka konë një lavire në katun, në fshatë. E cila ka bo lavirlëk me një qoban, dhe ka bo një kopil. Kopilin s'ka pas ku me quhe. Ka thonë me kanë e kiba, i kanë thonë njerëzit, me kanë e kiba këtë fmi, ka thonë me gjurejgjin. Me qa? E kumbo. Dhe kanë shku njerëzit, ja kanë prish shpijën, se ti po maroj që kishe i mirë, s'kanë i mirë. Deri sa ka qudur ka Allahu Gjelluala, ka thonë, o Zot, nëse për një me unë e kumbo adhurim, bëjma një argument, se unë s'kanë bo me këta kur gjo. Allahu Gjelluala thotë për nga nësëm, e ka bo fmiën me folë. Ka thonë a i fmija, kyso baba jem, baba jem a e qobani. Por djetarës farë kanë zhenë nga kimsim, nga ki hadith. Njëra premsimeve, se kur janë të lith, prindi edhe djali me Allahun, nëse shlën malkimin e ze, ama sa nana e baba, kur kun si ka pun me Allahin, tanë në kohën e malkon e vladin. Po nuk ze ajo, nuk ze dhe shqyqyr që nuk ze, se me bo me zanë lafët e tua, runa zotë kitë fmitët më shkatruhe. Mirë po, me qka i edukoj për njënës ramë? Me Allahun, me Allah, se e u dashmi u përgjigjë. Në nëzvet, sepse ishtë në file. Andaj të ndëruar që më të li, pengambert e ndrej që njeri në përmet Allahit. Në përmet Allahot, nëse na nuk mujna mu regullu, duke na thanë dikush, tut ju Allahot, tjera të jetë jenë në falc. E lusim Allahu Gjelluala, që Allahu zemrat tona të lidhë me Zotin. Që Allahu Gjelluala të i ban zemrat tona që ta duan Allahu Gjellalu. Që fëmijët tonë ta duan Allahun. Që gratë tona ta duan Allahun Gjellalu. Që familjet tona të edukohen me emrin e Allahu Gjellalu dhe me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun te bareke ve teala që Zoti on Gjellalu na mëson që të marrim mësime nga libri i Zotit, nga fjalët e më të mirit për njerëzve Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun te bareke ve teala që Zoti on Gjellalu na mëson që të jetojmë me Islam. تتجويلوه بما اسلام وتادرزوينا شبيتين الله وتما ايمان يقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الخلق والمرسلين
نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فقد قال عز من قائل في كتابه العزيز: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل الإسلام والمسلمين، اللهم صل الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح شأننا، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، اللهم اجعله شفاء لصدورنا، شفاء لأمراضنا، دستورا لحياتنا. اللهم اهدنا بالقرآن العظيم، اللهم اهدنا بالقرآن العظيم يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.